Você é a da pessoa? Agjencia Policore Europiane Europol konfirmoi sot se po zhvillohet një hetim ndërkombëtar për të identifikuar përgjegjësit e sulmeve kibernetike të nisura të premten. Ndërhyrja hakerëve nuk kurse spitalet, banka, dyqane, shkolla dhe agjenci qeveritare në 150 shtete, duke goditur versionet e vjetra të sistemeve operative të Microsoftit, probleme pati dhe në Amerikë, Rusi, Kinë, Britani e Japoni. Është dënuar ndërkombëtarisht testi i radhës i Koresë së Veriut me raketë balistike. Bashkimi Evropian dhe NATO cituan kërcënim për paqen dhe sigurinë ndërkombëtare. Rusia dhe Kina shprehën shqetësim për rritjen e tensioneve në gatdishullin koran. Gjithashtu provokimi i fundit i Koresë komuniste konsiderohet si sfidë për presidentin e ri të Koresë Jugore, Moon Jae-in, i cili thotë se dëshiron uljen e tensioneve me Pjenjanin. Dy prodhuesit të mëdhej të naftës, Rusia dhe Arabia Saudite, sot u shprehën në mbështetje të modifikimit të marrëveshjes për reduktimin e prodhimit deri në mars 2018. Ky njoftim pasoi bisedimet në Pekin mes ministrit rus të energjisë Aleksandr Novak e homologu saudit Khaled Al-Faleh. Gjithashtu i parapriu një takimi në 25 maj të shteteve anëtare të Organizatës së Vendeve Eksportuese të Naftës OPEC. Në tregun e këmbimit valutor vendas, rënja e euros në nivele minimale pritet të vijojë edhe në verë. Kjo si rezultati fluksit e migrantëve dhe turistëve të huaj. Ekspertët e ekonomisë argumentojnë se faktor kryesor ishte një tërheqje disie e lartë e depozitave të shqiptarëve jashtë Shqipërisë, kryesisht në Greqi. Ndërkaq që oferta e lartë e euros në treg pritet ta zhvlerësojë më tej këtë monedh në këmbim me lekun. Gjithashtu Banka e Shqipërisë gjykon se luhatit janë brenda parashikimeve, ndërsa mbetet angazhuar të ruajë stabilitetin e çmimeve. Ndërkohë në tregun valutor, sot euro blen 134 lek, dollari amerikan 122.7, paundi britanik 157.7, franga zvicerane me 122 lek. Sot luhen të gjitha ndeshjet e javës së 34 të kategorisë superiore që është